Shikues të nderuar, mirë se erdhët. Edhe një herë në hapësirën tonë të bisedës, ashtu sikundër unë e përmenda sot, jam shumë e lumtur, shumë e privilegjuar dhe shumë krenare mbi të gjitha që në studio do të kem një aktor të madh, aktor brillant në plejadën e kinematografisë shqiptare. Ai na ka dhuruar shumë emocione me rolet dhe karakteret që ka krijuar, si me rolet komike ashtu me rolet rrënqetëse që na kanë bërë të lotojmë, të na japi mesazhe të forta përmes përpunimit vet ai të materialeve. Është një aktor që ka dhënë shumë skenës dhe që besoj u ka munguar vitet e fundit për shkak të problemeve dhe peripecive që ka kaluar me shëndetin. Në fakt, peripecit e kanë shoqëruar gjatë gjithë jetës, por me këmbgulje, me forcë, me shumë punë, edhe me përulësi, a i ka ditur t'ja dali, edhe pse jo, pas edhe këtyre problemeve të fundit të shëndetit, jetë përballë jush në një skenë të parë. I ka munguar publikut, i ka munguar besoj dhe skena të madhit Mirush Kabashi. Kënaqësi e madhe që ju kam. Ti, më lejoni të ju flas në emër, miki? Patjetër. Atëherë faleminderit. Faleminderit shumë për prezantimin. Domethënë tani më bët edhe mua të skuqem edhe të emocionoj. Më rrofshi, faleminderit shumë. Artisti merituar, mjeshtër i madh, nderi kombit, janë vetëm tre nga titujt që ju keni marrë si vlerësim, si doktor honoris causa. Vlerësimet tipike më të rëndësishme janë ato të huaja që do të flasim, se mjafton të ju përmend Sokratin, rolin e jetës së Mirush Kabashit, dhe ju do të rrënqetheni me atë transformim psikofizik që pati zoti Kabashi në atë periudhë që ai e vuri në skenë. Më lejoni t'ju pyes si jeni me shëndet. Këtë do të di edhe publiku, sepse është dalja juaj e parë pas problemeve shëndetësore. Atëherë më lejoni miki të them edhe unë se ju jeni tashmë e peshta brenda këtij mëngjesi që më bëni për këtë pyetje. Përpara jush më ka pyetur Titi që ju e keni tek dera. Me vërtet. Edhe më tha po, si jeni me shëndet edhe shqyrt që ju shikojnë në këmbë. Unë nuk e di kur Titi mund më këtë parë shtrirë, po në fakt edhe që të smush, edhe të rrinë shtrirë është... Vetëm në zvaritet e Sokratit ju kemi pa shtrirë. Por, në gjunjë jo, në gjunjë jo, të përpikëm të mos bije. Jo. Vetëm se bëjsh aka me këto që thash, por e vërtet është që më pyesin shumë. Jam jashtë zakonisht mirë njohës, edhe njerëz pa njohitur, si zakonisht kur shikon një person që të vjen për balë dhe ka ngullur syt, atëherit është normali që ti thuash për shëndetje, dhe unë e bëj këtë punë. E dyta zakonisht në këtë periudhë vjen hamërsi e me shnet. Edhe unë i përgjigjem, po mirë, janë në kamp, faktisht, ta unë jam këtu të kju, janë në këto provat e para, një, dy, tre provat teknike që unë përbëj, mas rimarjes vetës, ka që mund të them se për të tjerat, edhe pse nuk jam praktikant, por besimtar praktikant prapë, është në dorë të Zotit, unë kam një moshë 73 vjeçar dhe nuk është e pakët, po gjithsesi, do të kisha dëshirë që tjetoja dhe përsa për t'ju gëzuar, jo vetëm familjes, por në qofë se është e mundur edhe për t'ja shlyer publikut, edhe për në një paracitje, jo si herë të tjera. Do më dhënë, duke që këndi e më mirë. Edhe kjo falë, jo vetëm interesimit të njerëzve, po me thanë të drejtën, në qofë se t'im dhejon, unë duhet të them që edhe falë për kujdesit që kanë pasur në fushën e mjekësisë personat e veçantë, për shembull momentalisht nga kjo studio, për shembull unë kam patur fatin që të komunikoj me doktor Ylimerian, i cili është angazhuar maksimalisht, dhe më thënë, me gjithë stafin e ti, e të kuptomi, doktor Valmiri, që është fizioterapisti shumë, të shtu, janë doktor mjek të veçantë, Ariani, Tani, të cilët janë të profesionit edhe që më ndjeken edhe me cilët komen, Elvisi, i cili më ka operuar dhe që jam jashtëzakonisht mirë njohës, po edhe ku bëj këto terapin, ku bëj një herë në 3 muaj, unë shkoj dhe bëj analizat të vazhdushme, Spitali Kontinental jam mirë njohës me thanë të drejtë, dhe një fjallë. Rëndësi ka që ju jeni mirë, edhe mirë njohja sigurisht është gjesti më i bukur që ju dhe ju një ku kam munguar gjithjetën. Këte kamë në dorë dhe thellësisht jam mirë njohës, po edhe të gjithë këtyre njerëzve që të ashtë, të cilët më kanë rrethuar me dashamirësinë e tyre për të interesuar për një. Për shëndetin tim dhe mundësisht edhe për të kontribuar. Ju falenderoj shumë, edhe më bëhet shumë qefje, dëshiroj me zemër këtë gjë që t'jeni sa më mirë dhe të na dhuroni emocionet që i keni dhuruar për 57 vite të karierës tuaj. Ju jeni 73 vite vjeç, por 57 vite ja keni kushtuar skenës dhe kinematografisë. Zoti Kabashi, ne kemi përgatitur një insert të vogël
për të përmbledhur dhe njerë karierën tuaj artistike, do të ndjekim së bashku dhe do të filloj me njerë me rëfime tuaja. Ju falenderoj. Miroshka Bashi lindi më 18 prill 1928 në Shkodër dhe është rritur në Durrës. Më 1970 u diplomua për aktrim në Institutin e Lartë të Arteve në Tiranë dhe filloi punë në Teatrin Aleksandër Mosiu të Durrësit. Më pas punoi në televizionin shqiptar në departamentin e programeve artistike si ideator dhe prezantues kurse nga viti 2002 e në vijim në Teatrin Kombëtar. Ai është aktor i rreth 100 roleve në teatr dhe filma e shpeshherë, ka qenë dhe prezantues i aktiviteteve të shumta artistike. Bishti qenit është i shtrembur. Dhe atë sa do që ta tërheqi. E prap i shtrembur mbetet, ë. Më 1997 në Festivalin Eksperimental të Teatrit, organizuar në Kairo të Egjiptit, Miroshka Bashi është vlerësuar me Sfinksin e Artë si interpretuesi më i suksesshëm mes 1000 aktorëve pjesëmarrës nga 46 vende të botës, ndërsa në vitin 2014 u nderua me titullin e lartë Nderi Kombit. Çen ka i lezeq, të trashëgohen. Është vetëm një pjesë e vogël e asaj çka ne mund të sillnim për gjithçka që ju keni sjell, por gjatë kësaj interviste do kemi mundësi të dëgjojmë dhe shumë vlerësime të cilat janë pika juaj e veçantë në fakt si aktor, ndryshe nga aktorët e tjerë vlerësimet e huaja për rolin e jetës tuaj Sokrati dhe jo vetëm zoti Ibrahim. Ta nisim pak më herët. Familja juaj, ju jeni me i preardhje gjakovare, apo jo? Baba juaj ka qenë nga Gjakova, nëna juaj Durrësake. Familja juaj me anë të asaj çka ju keni rrëfyer ose kemi mësuar, jeni tre vëllezër? Katër vëllezër? Në fakt, ju keni të drejtë. Tre kemi mbetur se për para dy muajsh, ndroi jetë vllai Mallioni, Shaliu. Ngushëllime. Rofshi, faleminderit, ka qenë një dhimbje e madhe. Në moshën 80 vjeçare që nuk je edhe shumë për të drejtën, po për fat ai ishte në Boston. Pranë familjes së tij, vajzave, nipeve, mbesave, po gjithsesi ne nuk ishim pranë atë kjo forson dhimbjen me të drejtën. Jemi tre tash. Sigurisht, sigurisht. Në fakt edhe fëmijëria juaj nuk ka qenë dhe aq e thjeshtë zoti Kabashi apo jo, pas peripecive të kaluara nga familja e shumë e shumë për shkak të biografisë, mund të na rrëfeni këtë moment. Kjo është familja juaj, apo jo? Po, kjo është Lezrit, prindrit, të gjithë i përkasin fushës inxhinierike. Vetëm ju dolët aktor. Këtë do ta marrë përgjigje pak më vonë, por më tregoni pak për familjen tuaj të parë. Familja ime, nukli familjari imi. Babai pra si që thata dhe ju, 13 vjeç ka kaluar kufirin nga Kosova, ka arë në Shqipëri, për të shkolluar në gjuhën Shqipe. Sepse dhe ju shion të cilin e kanë vrarë sërpët. Ka vrarë shkjau, 2 vjeç, as i matë nuk ka pasur rasin të shikoj. E kishte për zemër shumë kitë mësonin, në Kosovë atërë kishte vetëm shkolla turke dhe slave. Po kur erdhe në Shqipëri, dhe më thënë, atë e registru në mitë Kosovarë që ishin më përpare në shkollën Amerikane të Fulcit. Edhe, po, pra kishtë drejtori, dhe më thënë, Fulci, e vurin me një mësus veçan për të disiplinuar Shqipen. Dhe pasaj filloj se mësimit atje në atë shkollë me një rëshin vetëm në gjonë angleze. Dhe më bare shkollën, unë njohët me një bashkë studentin e ti nga Durrësi, i cili e futi në shpi si Bjabanji, në më dhëndë se Kosovar, u pëlqye me të motërën e ti, në më dhëndë që ishte ima, menduhia, edhe kryuan familje, kryuan lidhjen këtu në në. Dhe pasaj nuk u këthyë më, fillimisht punoj në Kavaj, në centralin elektrikë, se isa to ishin kuadrë me të vërtetë, jesë se konishtë të mirë dhe profesional. Ati u kryua familja, lindën dy vlejzër i dhe mlej, pasaj erdhe në Durrës, pasaj nga Durrësi e qua në Shkodër. Në Shkodër, aty lindë të ju në Shkodër. Në Shkodër, po në 28-ën, si drejtor teknik të centralit artistik, të centralit elektrikë. Ati kam lindur dhe unë, në vitin ime 1928. Më pas shkuat në Durrës, familjarisht? Po, ati edhe arrestuan në fakt, dhe ishte një fatimam për ne që i filluam në Shkodër, kure arrestuan si gjithë në zënësit e tjerë të shkollës teknike, të cilë të konsideruan dajen, për shemull,
si shpiuni amerikanëve dhe shave eliminuan fare, do më thënë, në periudhën e diktaturës, ne patëm patin që kemë në Shkodër, Shkodranët që qenë altruist, ju e dini veti, thonin kryetarit të degës, mund vetë marinës me pa i Kosovari, borri mirë, marinë, e këshu e të tjera, dhe dhe në bështetje që i patën, dhe mas 2 vjetëve Biruc, a 2 vjetëve Shatë, më të na e në doli për saj, dhe kjo përsektoj situasht dhe të ardhme në tonë, për nëna e dinë, se qka hekjo në të vite për të në rritur. Pa dushim dhe i keni rëfyër dhe janë paka shumë të njora për kalvarin e vuajtje, për shkak të biografisë dhe që u kanë ndjekur dhe në rrugën tuaj në fakt, dhe deri të këshkollimi. Nuk do doja që ne bisedën të përqendroni me të shumë këtu. Absolutisht, kemi shumë momente për të rëfyër, shumë momente të familjes tuaj. Jo, vetëm për te, po sepse është edhe ora mjësit të japim në kjo se kemi mundësi e në gjithi pozitive dhe të mos kujtoj një të kaluar të një mos u kthejt kur. Janë Mirushi i vogël 6 vjeçar me flokë të gjata si një vajzë në fakt. Jo, është dëshira, po sepse unë jam fëmija i tretë edhe babaj... Vlaj tonë të malë, Saliu, ishte gjyshi jonë, dhe më të një jati i babaj tonë, që nuk e pa kur, edhe një gjitë e përjetoj me emrin. I dyti donë të që të linë të vajzë, e kuptonë që të kishë mundësi të përjeton të emrin e të mës. Mirë po, për fatë, nuk, që po për sëri idealë. Edhe ke i treti, atërit mua më mbajte në të si vajzë, edhe mua më vuan në emrin e gjyshës Mirushi ajo, edhe u zhjithë problemi duke thënë Mirush. Edhe po mirë po më mbanin edhe si vajzë, edhe pastaj kjo ka qenë dita e fundit, kër unë protestova, thash nuk shkojmë në shkollë, sepse me thonjë në gotë, se e kuptanë dhe kërë ishë një topi malë, edhe atë ditë edhe më kanë qethur, po këshu e kanë majtur edhe vlajnë e katën, gëzimin, edhe gëzimin, po në fotografinë më përpare, e një vajzë në familje. E majtë e donte, edhe ne kemi kuptuar kërë rritëm që me të vartet ishte një fatkeqësi që ne nuk patëm një motor, jo shumë për ne, se dje dashuria motrës për vlesërit, po për nënën tuaj. Po për nënën, se sa do që ne e kemi ilë dhe sot unë e kujtoj me madhe me shumë nostalgji nënën, sepse ka rritur 5 meshkuj zbashku me gjithë babajnë, por nuk kemi ne kontekstin shpirtëror për të gjindur nënës, ashtu si që ka vetë femëra për njëra tjetërën. Êshtë e vërtet, ju e kërë provuar me vajzat tuaj, për cilë do të flasim më mërë. Në këta aspekt, në është për vajzat akoma, si kam provuar me të ndërëtë. Gjithësi, familja juaj, familje ingjinerësh, që tek babaj juaj, tek vlezrit, po ju, zoti Gabashi, si ju futët të rrugaj arti, si ju bëtë aktor, nga kush ju shtyu, kush ju ishte motivi parë që... Miki, në të periull kanë qenë konkurimit me disë shkollave, edhe me disë nërmarëve, unë e quaj që ka qenë një praktik gogja e vlerët kjo punë, sepse jo vetëm gjeneron të talente, por edhe sepse kishe një aktivitet artistik, dhe aktivitetet artistike gjithmonë edhe në atë sistem, gjithësësi e fisnikroj një rion, dhe më tënë, e civilisojnë një rion, kultura është një domosdoshmëri, edhe që të mbetemi... Jemi të roli juaj... Êshtë roli parë, pa jo që duhet të them përsa i takon kësajt, nga këto konkurime mitis gjimnazëve, unë u evidentova, fillimisht, nuk isha asë një alternativ tjetër për të shkuar në shkollë të lartë. Sepse... Jo, sepse isha djali tretë, një vete, dy më përpara ishe dhe në dreta. I mate ka pasur ndër dhe pikësinimin kërësor të shkollonte djemte, dhe i pari kam baruar kimi industriali, po me medalje ari në fakultetin, në gjithë fakultetin e shkencave të natyres. Kujtimi i dyti, mbaroj matematikën, atërët ishte lëndë shumë e vështirë, dhe skartoshin kjo në vitin e parë, mi gjysma për qërekut, nërsa unë isha i djegur, dhe unë pata vëndë si kërkes formalisht, se tu është, ingjinerin elektrike pra për në degën e babajt, fiziken që më pëlqen të jashtë zakonisht shumë, edhe gjuhën anglese, që sa po që filluar të futet. Pra asë një lidhje me aktrimin? Asë një lidhje, por shefi seksionit janë disa rastësira me të vërtet, i cili kështë e kënë drejtori shkollës, edhe ishe gëzuar për faktin që shkolla kështë e marë shmimet e pare në për, dhe aji mendon të se këtu kam kontribuar dhe unë, aji më kërkoj që unë të merja pjesë në konkurse dhe jashtë rallës, sepse konkurse që ju bë, asë që diskutohet. Kam shkuar në konkurs, fitova në konkurs, gjatë studimit kam qenë një student mjeshtër, pa në shpresë të malë, isha edhe nga një familje patriarkale dhe nuk hapesha, nuk ishe vetëm, por pastaj e mërimi fati malë edhe e mërimi në teatrin e Durrësit, që shkolla e vërtet, një trup me të vërtet, shumë e kualifikuar. Pra, u zbulua talenti që flinë të brënda jush. Tu keni të drejtë, kjo ishë roli imi parë. Les Takovi,
komedia e madhe në nivel botëror e Gogolit, Revizori. Dhe me këtë rol të parë, po përsërin e teatrun, sikur e evidentova mirë, edhe pastaj filluan dhe rolet e tjera. Tu filloi karriera juaj. Filloi që kishte gjithmonë ngjitje, kulme edhe patjetër vetëm vlerësime, spikatje në role të caktuara, pjesëmarrja pastaj në kinematografi, ku mbani mend për shumë batutash, ne kemi përmbledhur një pjesë të vetëm pak nga batuta për shkak të minutazhit që fluturon me vrap, ndjekim disa nga batutat më të spikatura të zotit Kabashi. Dama the? Jo, njëra është dam, është zonj. Tjetër është zonjushe. Bishti kjenit është të nëmbër. Dhe atë sa do që të tërhegji? E, prapi shtë nëmbër në betet, e? O pëse o? Ti e agushje? Unë i tëri. Po më falë o krushku agush. Po tërë ato fjallë që të fashme të të gjuar i kisha e... Thashe theme, odaj, thashe theme. Por jam e është të gjeta dhere. Ta ka drev, gja bagën ti. I, i që më shaj kogën. Më shaj kogën. Ka theme nëse duzhe. Ullu të bisedojmë shtruar. Nese, nese, nuk arënë si kjo gjë. Po, që qëtime dhe neve. Bëjmë si ku nuk kemi syrë dhe nuk kemi vesh, po të tëra i marri vesht. Urime, Mako, urime. Lartë e më lartë anë. Urime, Mako. A më së mërzit, ne do të kemi si shoqe e ta. A më dhe ju së shkrit, s'ke ishë rrushë. Do në zëvëndësosh gjithave, Mako. Përveç me e që jam e smur. Dhe shef nësimit, që shterë. Urime, grua, urime. Në të rashëgohë të shupa, jetë lumëtur. Jo, më suapit, si këshu habita dhe unë. Po jetojmë në kotë që diqë me grua. Tër bota e dim që alba jo në shtefejuar, dërsa e ma dhe jati nuk din gjë. Jo më falë, di gjë ti. Ha, jo pra nuk din. Ja tani e mësove, urime dhe njerë, urime. Miru pafshim. I... Ignorant. Ata po fagjeni që i dyre se t'ka shtjetë në gjokëtu. Punë të shtetit, punë të detit, shkërpa. Perla, batutat tuaja, juve kur i shikni zoti Kabashi, qëfar? Po i shikojme të antën të retën dhe ju falin të redhe, nësha dhe t'i lutë, isha që këte montaj ma ipnit, po që e për të patër, për fëmijet e për në besën. Akoma më i gjatë materiali, po përshka këtë kohës. Juve, cilën batut ja u kujtojnë më shpesh njerëzit kër ju takojnë në rrugë? Për kërë ju mbajnë më shumë mëndë, ose ju vetë këpëlqeni më shumë? Nuk e di, janë të ndryshme, do më të ndryshme. Po në atë periullën, në mënyrë të veçantë, në vitet 90, ose mas, kur ke një situatë e vështirë me të në të drejten, sepse dhe në patë shumë keqëbërës, po plasim rrethërotot dhe ishim të gjithë të tërmaksur, se sa që mund të ndolli kur hesnim, bënd të përshypje që nga këto gangot, që i shikojnë nga largë dhe i drushe, ato pa pritër e pakujtur që oshin kam, respekt e plago, sepse i referoshin këti brahushit, edhe i duke sikur unë jem pjesë e tyre, dhe kjo më ka bërë punë me tante drejten në një aspekt. E fakt bi 100 role të spikatura në kinematografi. Bi shtikenit, pasaj, sikur e përmëndin një qik, po... Dë doja të prekja dhe një moment tjetër të karjerës tuaj, sepse sigurisht që vlerësimet ju kanë veçuar për plastikën e veçan, nuk e di, ndoshta lidhja me dursin, me detin, ju bën pak gogja më të veçan nga aktorët e tjerë, përshka këtë plastikës tuaj, të fityrës, mënyrës të si interpretoni, transformimeve që i përbaloni dhe interpretimit të çdo lloj roli, si komik ashtu edhe... Duke që e thatë, dhe thatë me të vërtet që mirë, se nuk jam vetëm unë shembulli, dhe me të në të gjitha aktorët, ose ata që kanë dalë aktor, po nga durësi, kanë pasur avantajin edhe të influences që ka vetë deti në krimin e plastikës. Deti i harmonizon lëvizit dhe mua më duket se unë jam një nga të apasionuarit, gogja shumë, dhe më të i them ti me shoqe vetë me dashuri që se kam tratuar kur, është deti. Është deti, është pasioni juaj edhe noti, po do t'i kemi më vonë pak edhe këto momente të tjera. Duket në qofë se mund t'jetë një përgjigje sakt, ne kemi pas privilegjin gjithë artistët që kemi dalë të skenës, që kemi dalë nga durësi, që e kemi patur plastikën
më të evidentuar, le të them. Jeni i pari që sollët risin e monodramës në teatrin kombëtar, po. Duke vënë në skenë Sokratin, apologjia e vërtet e Sokratit, që të rrënqeth me mesazhin, me mënyrën se ju, se ju e keni sjell dhe që e keni çuar kulturën shqiptare, artin shqiptar rreth e përqark botës, duke interpretuar atë në skenat masive, në teatrot e njohura të botës dhe duke u vlerësuar nga kritika botërore pikërisht për shpirtin që jepni këtij roli. Edhe çdo roli tjetër faktikisht, është roli jetës tuaj. Mbi 160 herë vendosur në skenat botërore. Ky është një nga era e parë që është vendosur në Pallatin e Kongreseve, apo jo, interpretimi. Dhe më thënë, taman, taman herën e parë në kam dhe në për para si edhe vitë 97, është kini para si, vitë mrapë që mos u këtheft kur, vitë shumë, okay? Atere, ishin pezullu të gjitha aktivitetet artistike, gjitha mundësin, ju afrova teatrit komtar, më për pare kështë atën dhe Malere Mario Ashikut, Agim Kiriakit, që më ndimonin për të dhënë, sepse kjo është një vepër letrare, unë e pa të transplatur për një vepër skenike, këtë një kërëvepër e satirës pëtërore, e Kostas Varnali, si si litë me të vërtet i bje në gjunjë, kore shfjale për për blerën e malë, dhe pastaj, mua më shkoj mëndja që ta vej në skenë. Në kone diktaturës, sa shkje bësh fjalë, kam punuar 25 vjetë me tekstin. Mio Gjini si pedagog ma pa të rekomandu gjatë kohës e shkollës për të bërë një pjesë. Dhe pastaj unë mendova që mund të bëhet një monodram. Sepse keni vepruar gjithmonë me tekstet, për punimin e tyre keni bërë gjithmonë vetë, që vetë regjizor. Po, për të patur, po, domethënë ka qenë një punë individuale. Deri në momentin që u ngjita në skenën e teatrit kombëtar, po flasim në të muajt, dhe pastaj arrita që ajo të të vetë të transplantohet dhe të bëhet në skenë, disa rrethana fatmire në këtë rast e sollën që ishte vetëm kandidatuar për të shkuar në festivalin botëror të teatrit që zhvillosh në Kajro në vitin 97. Da, të filloj një rrugëtim. Po, dhe atë, po, ama kaloj në filtrin e një komisionin ndërkombëtar që ishte të selektorve që kënë, dhe pasaj atje që ditërisht, atërit kur Shqipëria ishte në vëndet e para për atë që pëndolë të 97 për atë marësi, ku njërësit po kënin dëshë njëre me tjetër. Atë filloj dhe njoja kulturës shqiptare për me Sokrati që e quajtë në Sokrati shqiptar figurën të uaj. Në 28 shtete të cilët ishin me flamur në atë aktivitet, me 1000 artist pjesëmarës, marja çmimit nga një aktor shqiptar, dhe më tanë aqë më tepër me fjalet e Sokratit, që me të vërtet një rast i veçant i cili në gëzoj. Absolutisht, zoti Gabashi, ju i keni dëgjuar dhe i keni marrë, i keni përjetuar së afër me mbështjelljen e duartokitjeve të huaja dhe shqiptare, po edhe vlerësimet e personaliteteve të ndryshme, të fushave të ndryshme, të kritikëve, të mediave të huaja. Kemi përzgjedhur një pjesë të vlerësimeve, ndoshta për ta rikujtuar, por edhe publiku ndoshta nuk e di se sa e kanë vlerësuar mediat botërore, personalitetet të fushave të ndryshme, kritikat e fushave të ndryshme, pikërisht këtë rol, rolin e jetës aktorit Mirush Kabashi, Sokrati. Ndjekim një pjesë të vlerësimeve. Aktori mirënjohur shqiptar Mirush Kabashi ka marrë pjesë në humori, dramash dhe filmash artistik, një galeri ku apologjia e vërtetë e Sokratit zë një vend kryesor. Kjo monodram mbetet si shfaqja më prezantuese e gjuhës dhe teatrit shqiptar në skenat prestigjioze të artit botëror, si Parisi, Kairo, Vienna e të tjerë, duke vjel në të njëjtën kohë dhe vlerësimet maksimale nga personalitete të ndryshme. Një aktor jashtëzakonshëm, por nuk ishte i tillë vetëm për mua, ai shtangu të gjithë hyrinë që mbetën të mahnitur për 1 orë 20 minuta, pasi zotroi skenën me një gjuhë të cilën asnjë se kuptonte, por që e bëri të kuptueshme nëpërmjet shpirtit të tij, nëpërmjet mesazhit që ai transmetonte. Nuk e imagjinoja që gjuha shqipe të tingëllonte kaq bukur, si gjuhë e përsosur indo-europiane nga goja e aktorit të mahnitshëm Mirush Kabashi. Është hera e parë në historinë e Ukrainës që ne kemi rastin të shohim një teatr bashkohor shqiptar. Aktori Kabashi është një emër i nderuar dhe dinjitos, jo vetëm për teatrin shqiptar, por edhe atë botror. Aktor të tillë nga kombësitë të ndryshme përbën një thesar të madh për njerëzimin. Në jetën time 60 vjeçare, shumë rrallë kam parë aktorë të tillë të klasit të lartë, me të tillë potencial profesional dhe kur shoh të tillë artist, shpresoj se shekulli i 21 nuk është shekulli i fundit për njerëzimin. Në emër të kryebashkiakut Nikita Kaklamanis,
Urime për këtë natë të mrekullueshme që na dedikuat këtu në teatrin Alego Aleksandraç. Prezenca juaj nderon këtë festival në zemrën e Athinës. Vetëm një pjesë e vogël e vënjes në skem mbi 160 herë të apologjisë së Sokratit. Si ndiheni kur dëgjoni këto vlerësime të merituara për ju? Miki, emrat e veçantë harrohen, ama përsaktimet mbeten. Unë njihem atje si aktori shqiptar, dhe më ka joshur jashtëzakonisht shumë e thënë nga disa të tjerë, edhe fakti që kanë konstatuar që teatri shqiptar, si thua, nuk kap se t'ja ketë cili kujdo vendi në Europë dhe nga vendet e civilizuara me këto nivele që paraqet. Dhe se gjuha shqipe që ka një gjuhë shumë komunikuese në fushën e artit edhe skenik. Këto janë vlera që nuk më takojnë mua. Unë jam një prezantues ose një nga përfaqësues i shkollës shqiptare të aktorimit. Dua s'dua në mënyrë krejtësisht. Është një diskutim shumë modest dhe i përulur. Jo, nuk është problem modestie, duhet të thënë gjërat ashtu siç janë. Dhe ne kemi krijuar një shkollë me të vërtetë tashmë shumë të konsoliduar. Sokratin vetëm ju mund ta kishit sjell kaq bukur dhe kaq. Nuk jam në gjendje të them. Them që kam bërë me shumë pasion, jo vetëm për mundësitë që ishte në pikpamjen e interpretimit, por për mesazhet e jashtëzakonshme edhe për situatën në Shqipëri, po edhe në pikpamjen kozmopolite, edhe në pikpamjen botërore. Varnali është për mua është një nga satiristët më të mëdhtë të shekullit të kaluar dhe fakti që nuk ka aq shumë emër është pikërisht sepse i ka rënë politikës më në lule të ballit. E ka zhveshur nga demagogjia dhe ka treguar që mbas atyre fjalëve të bukura, idealizma, fshihen interesa krejtësisht meskine, siç janë egocentrizmi ose etja për pasuri, për të zhvatur gjithmonë edhe më tepër, domethënë. Këto janë vlerët e Sokratit. Do doja që të kalonim një aftësi shumë të shkurtër publicitare dhe të rikthehemi për vijimin e bisedës për jetën e artistit të madh. Rikthehemi me aktorin Mirushka Bashi, siç kundër e përmendëm, do të flasim pak për familjen e tij. Ai është baba i dy vajzave. Ndërkohë, edhe njohja me bashkëshorten tuaj në këtë vit të 35 vjetorit të martesës, ka dhe ajo një histori të bukur apo jo për ta treguar paksa? Unë kam pasur studente. Studente. Dole, po. Dhe këshu u njohita në kurs, kur kisha kurs, unë isha pedagog, kam qenë pedagog i jashtë në mjeshtërinë aktorit. I donja që të gjithë ato studentët me të drejtën edhe si edhe shumë ato dhe ashtu i trajtoj edhe sot si kolegë më tej për se sa. Unë njojta me vajzën, më përqeju jo në aspektin profesional, po kërësore në aspektin e formimit e sa shpirtërore dhe të mentaliteteve, vinte nga një familje thjesht, edhe unë një kosisht, korçare. Korça është magazina më e madhe në useve në Shqipërinë duket. Edhe unë kam për idejnë që nuk janë të shgënyër njerëzit, që do më të nëshë me të vërtet me një traditë mirë, dhe këshu u martuam, kemi një diferencë moshe, Zotin e fali, po themi dy vajza, unë do edhe për më tepër fëmi, po të ashti të rejet janë pak më ndryshe, njëra nga vajzat, e cila për fatë është në Toronto, në ka dhëruar dhe pas të jetë që thot mjalti i mjaltave një bes, të cilën e kam më në majtë të kokës që për sajtë akon dashurisë dhe sajtë akon siq të gjithë, dhe unë jam një gjysh që i përjetoj, bëzbashkë me gjithë një me shokje, që i përjetojmë besën, dhe shpresojmë që të shëmot, që të ketë edhe jo një vla, po që edhe e dyta të kryoj familje. Edhe ja urojmë. Zonja Lola ka një mesazh për ju, ka dhe një këshill. Kështu që kemi pak surpriz për të ndjekur. Po kjo është të mënë surpriz. I dashur një rush, të përqafoj dhe të përshëndesë. Dua të të kujtoj që këtë vit, 2022, është viti i 35 vjetorit martesës sonë, i cili është dhe viti i martesës Koral. Desha të kujtoj që të mos e haro si qarove të lindjen tima. E jo mirësh, nuk të mbaj mëri, po të uroju me gjithë semër që mbas 15 vitesh
të festojmë së bashku 50 vjetorin e martesës, martesën e artë. Ma di pse jo, edhe martesën e diamant, 60 vjetorin. Mirush, jam e lumtur dhe krenare që i kam në jetën time një bashkëshorësi ty. Të dua thonë. Kura u emocionua. Pa diskutim që u emocionova, a di pse, po në të parën se Lola ka emocionet e jashtëzakonshme. Dhe kur nuk ka dalë, dhe sa herë e shtën, po për të dalë, nuk ka dalë se nuk i përballon emocionet. Duke i lënë për fatin e saj të keq, po për fatin e mirë të familjes, sepse dy veta, dy artistë në konceptin tim, nuk mund të ndërtoj një familje tamam siç duhet në raport me fëmijët, atëre vendosi të sakrifikoj ajo. Edhe duke qenë se shkëputur, megjithëse pa të punuar si regjisore dhe shumë e suksesshme në shpinë e pionierit të fëmijëve, e ka patur emocione shumë të mëdha. Ju e keni kandisur dhe unë ju falenderoj për këtë mesazh që jeni dhënë. Ne shumë për fjalët dhe për fisnikërinë që ajo rezaton, edhe në mesazhin që ju përcolli. Asnjë nga vajzat tuaja nuk e trashëgoi rolin e profesionin e aktorit apo jo? Jo. Nuk e dëshironit ju këtë apo ishte zgjedhja e vajzave? Jo. Ndërmjet me, e vërteta që e mallja kishte goxha për dispozita dhe pat spikator edhe në shkollë, pat marrë edhe në rin fest në konkursin midis të gjithë shkollave të kryeqytetit, pat marrë çmimin e parë. Por vetëm se unë i thash vështërsitë që ka tashmë. Dhe ajo u kandish vendimin e fundit më besoni, jo këtu përpara kamerave, e morë ajo që të vazhdonte në dekën e juridikut. Dhe ashtu ndodhi. Kjo është vërteta. Njëra nga vajzat jeton jashtë, tjetra jeton me ju, apo jo? Po, jeton në familje, është Eni, e cila është punon në kontrollin e lartë të shtetit, si kontrollore, që kanë ato, po goxha kualifikuar. Duke qenë se vajzat zakonisht janë më të lidhura me babain, shpirti juaj është plot e përplot me dashurinë që ju kanë dhuruar, apo jo? Është ka ndodhur kështu në rastin e vajzave dhe ju si babai? Kur vjen në jetë besa, po nipi, pastaj me të drejtë vajzat kalojnë në plan të dytë edhe bëhet ai bëhet piksionimi kryesor. Dhe pikërisht nga shumë larg për te oqeanit, na vjen dhe një mesazh shumë i bukur për ju. Shumë i bukur. Nga vajza juaj Mendi, edhe falenderojmë shumë në fakt sepse dihet si janë oraret, po për një baba si Mirushi dhe ajo ka dy fjalë. Rrofsh. I dashur babi, sot duhet të them diçka të cilën nuk më bie rasti ta them shpesh, por që për mua ka shumë rëndësi, pasi ka të bëjë me një nga ato vlerat që ti dhe mami na keni injektuar në gjatë që kur ishim fëmijë. Mirënjohja. Faleminderit. Faleminderit për atë petkun e krenarisë dhe privilegjit, me cilin na ke veshur të treja ne. E treta është mami o pupit, kuptohemi. Ti ke qenë ajo kartë vizita jo në artë që në ka zbardhur faqen edhe hapur dyrët kudo. Nuk besoj se të të mjafton të një jetë për të thënë faleminderit si ty edhe mamit për gjithë shka që keni bërë për ne. Ju jeni esenca e asaj që shka ne jemi sot edhe unë uroj me gjithë shpirt që t'ju kemi këthyër sa do pak nga jo krenaria që ju në keni falur në pak u finjë. Edhe diçka. Unë matrimin nuk më zora gjëndrit, po kjo e vogla më duket se ka talent. Edhe unë urojnë me gjithë shpirt që të bëtë si gjyshi. Edhe me dovajnë ka diçka për të tënë. Me dovajnë? Gjyshi të dua shumë. Të duam pa fund. Të dua pa fund. Shpirt i gjyshit vetë, o zemra gjyshit vetë. Kjo është medikamenti. Kjo është motivi. Ja, ajo, ka jo e vogla që është atje që në mban gjallë dhe në bën të forë që të luftojnë për të qenë. Të bukura. Të më të nasa bukur, ajo mbes, o zotë me me. Shumë falimderi. Me një dukat vajza tipike. Tipike duke që është rritur nga prindër si ju. Falimderit. E të fjallë shumë të bukura. Nuk e qullosa tha me aktrimin, por mbesa duke se do tjetë trashëgimtarja. Po jo, nuk ishe sakë që të jetë apo, sepse e kam e shumë të shirë që të bëhet, po nuk është e vërtet që nuk e ka qullosur. Nuk e vazhdoj. Nuk e vazhdoj. Po sepse e shumë e vështirë. Duhet bësh kompromise edhe me karakterin pasaj për të marrë role. Kanë hyrë të ashti klanet artistike, klanet politike, klanet ekonomike. Ajo nuk bënë kompromise. Unë janë jo natyrën e saj. Sepse ju në gjanë ju. Se dhe ju gjithë jetë nuk keni nga ata që keni të qëndroj lartë klaneve. Ka faturë goxhatë rëmë, po unë ja kam dalë
me atë faturë dhe nuk e kam problem se kam paguar atë faturë. Jashtë klaneve, politike, artistike, apo dhe financiare në shtetis. Zoti Kapashi, pasion tjetër përveç aktrimit, ne mësuam që ishte para lidhja shpirtërore që keni me notin. Kam një informacion që keni notuar 6 orë nga Sazani në Vlorë. Është i saktë, ka ndodhur në vitin 1986. Do të thonë kur unë moshën afërsisht 40 vjeçare, 38 kam qenë tamam, së bashku me notar që le të themi profesionist, po që ishin 18-22 vjeçar, unë kam rënë edhe me Arben Jorgoni quhet, një pasionant nuk jeton më, një pasionant i jashtëzakonshëm, ishte i pari kryetari i olimpikës, i zyres, i qendrës olimpike në Shqipëri, dhe kemi hyrë së bashku me ato nga Sazani, dhe kemi dalë në Bregun e Vlorës. 6 orë ultim, 18 km në notë. 18 km. 400 bilet amantaman. Pasaj kam hypur biciklet, më falë motorit, dhe motor më ka quar në orën 6 fix mas dite, se do t'isha në shfaqje, në atë kone nuk ishe mas syze, sytë jak të kushe e kam dorë. Gjitha e kështë marrë një energji, ishtë karikuar. Po kështë marrë, po dhe kështë adhanë energji sa të duash, por ama më mbeti këj kujtim që ju pa ma përmend në sotë, dhe me të vërtet, më vjen mirë që e kam bërë. Notin, detin e duash shumë, e duash sinqerisht. Po, si që doni detin, duket se keni i marrëdhjen shumë të mirë dhe me borën. Dhe me dëborën, sepse... Po, e vërtet, po. Fotot që do të nga tregoj të një regjia janë të vazhduesh me gjithë jetës tuaj. Kemi 20 vjetë që zbashku me lullin, me vajzat natyrisht, ato qenë më të parët, po tani burë e krua ne shkiojmë nga Maja Malit, ose kemi shkijuar se më duhet ta... Një nga pasionet e dyta? E dyta, dhe pasaj dhe kitarësh. Kolla, Koll Kaftalli, një bastudenti imi, shumë i talentuar Shkodranë, a i ma pa të mësuar në kondita, po nuk pëjmë se, po shëqëroj vetën edhe në arktimit familjare ose në eventet familjare, këndojmë, ne kemi kënduar 4 vlezërit dhe nëna ka kënduar shumë mirë, edhe plus edhe në parambjente shëqëroj, edhe në teatër, unë i binja kitarë, se këndorim bile në orkesh, ko shkonim në shfaqje në fshatë, nuk merlin kitarisht, sepse isha unë, merlin pizamonikës, ish plus humorit e këtyre elementeve të tjera. Gjithesi, këto momente, a këto fotot... Tu jemi në Majën dhe të Malit, në Kolashin, po po, nga Maja Malit. Shkoni regullisht bashkë me zonë? Kemi shkuar regullisht, për shto vit. Dhe më tanë, viti i vjeqëm, dhe i Covidit, po një kosisht edhe i problemeve të mija, që nuk kanë lidhe me Covidin, nuk kam vujtur, deri tani nuk më ka zënë, do të mvindë të mija të më kishe zënë, sepse do të kisha mundësin që 6 muaj pak të në tisha i garantuar, thojnë, por nuk i djetë pasaj edhe me jetën se si, më në që gjithë se si, jam vaksinuar, i kam bërë të 3 vaksinat e bunshme, i bëjë thire në kjo, se mund kejtë vlerë thire ime, që të vaksinohen njerëzit. Të vaksinon, të të dilemë se që flite të anë në këto teorit e konspiracionit, jo, duhet të vaksinoni, të dëgjojnë mjekët, mjekësia e ka fjale, dhe jo, edhe pse jo një zëri, po ama pjesa më shëndosh, të vaksinoni, të ruaj mjetëm. Faleminderit për përthirjen dhe që i drejtuat publikut. Zoti Kapashi, me qëmë si jemi në këtë atmosferë, si e pritët lajmin e vdekjes tuaj? Në verën e 2019-ës, kur mediat aluduan, lexonim në për mediat, të gjithu të rënditëm, ndëron jetë aktori Mirush Kabashi dhe ishte një të rënditje madhe. Dy elemente, spari e ka marrë vesh i fundit, vdekjen time. I fundit? Po, sepse më merën në telefonet dhe shamë të gjoni se, ho, Mirush, po ti e, po unë jam. Po qëfar ka, jo, jo, asgjë, për një kafe, njërës, këj ishte e përgjithshme, të me thënë, ma për shkanë të njërës, edhe i thashtë një shokje, ka shumë telefonat të sot, a e më thë, do të kënë parë në një film që i ka pëlqyre, dhe mënyra e të ruar, i sapë, për të thënë, dhe pasaj mora vesh që shikos, e më omë kështë dalë deke, por pasaj e rrit vesh pjesa i dytë, dhe me thënë, si tu e solidariteti, më besoni, nuk e exageroj, kur të them jo qindra, po mira, e mirave vetave, në përmjet mënyrave të ndryshme, Facebookut, WhatsAppit, në përmjet telefonatave, mesajeve, të cilet jo vetëm që solidarizoheshin me faktin dhe, dhe po dhe të indinjuar me atë të cilet e përhapi këtë gjë. Unë e di, nuk ka qenë me dasha keqësi, por kjo mua më lumë të roj, ja, se kon ishën qofë së tjere të shqetsoj, mua më lumë të roj, sepse kuptova që njerësit më donin, edhe nuk e kisha menduar që njerëzit më donin. Bët një test shpirtëror. Karecisht nuk ishte testi nga unë, nga anë ime, por vetë vetë ju, edhe tashmë, kur duat e jetoj, edhe
jo vetëm pra për t'i falenderuar, po edhe mundësish në qofë se e kam të mundshme për të bërë ndonjë gjë artistike, atëherë ke mundësi edhe në formën e shpërblimit për të njerëz të cilët duket e çmokan gojja shumë atë kontributin tim artistik. Absolutisht. Përpara se të vijmë me pyetjet e fundit, se jemi në fund, do doja që t'ju kërkoja me përulësi një nga interpretimet cilën do mund të zgjidhni ti ju. Për ta interpretuar, për ta interpretuar live në studio, ndoshta ndër interpretimet e para pas asë gjëndjes që ju keni kaluar, sepse pikërisht me këto interpretimet poezive dhe të materialeve të cilat ju i përzgjidhni, keni përpunuar vetë dhe me to keni realizuar dy koncerte poetike, të parat në këtë lloj dhe të fundit, sepse vetëm ju i keni realizuar këtu në Shqipëri për demokracinë dhe Ah moj demokraci, nuk e di nëse keni në plan një koncert të tretë poetik, apo ka ndryshuar demokracia, tashmë e shikni me sy tjetër? Jo, ka shumë materialet që cilat mund t'i grupoj, nuk jam i sigur nëse do t'kem mundësine, por nuk do t'kem, por duhet të them që i pare ka qene vitin 1991, por demokracin dhe bile që në shkurt të 91-shit, dhe vetë i të dhe thot, edhe pas 25 vjetëve, pas taj, taman ka qenë 26 vjetëve me 2017, unë bërë koncertin e dytë me titull Ah, moj demokraci. Edhe që në titull, ati është në fakt, do më tënë pastirma dhe zhgënjimi nga këto. Po veqoj një material, Miki, jo vetëm se shkujtur nga një nga kokat më të mëla të shkencës, o përse të mendimit njërzorë në 400 vjetët e fundit, por edhe për mesajët e jashtëzakonshme që ka. Po, për para se të ndjekim me shumë dëshirë, me shumë përulësi interpretimin tuaj, dhe të veqoj edhe një moment shumë të rëndësishëm në karirën dhe të vlerësimeve që ju keni marë, përveç titujve që përmënda, përveç ati bustit të kryuar nga një skulptor i njohur, përveç trofeve të shumta që pa diskutim kanë shoqëruar karierën tuaj artistike prej 57 vitesh, gati 5 dekada e më shumë, 6 dekada. Një nga titujt e rëndësishëm është dhe pikërisht doktora honoris causa që Universiteti Shtetëror i Maqedonisë ja akordoi juve në 25 vjetorin përpara themelimit, të saktimit të emrit, është Universiteti i dytë shtetëror më i madh në gjithë Maqedoninë e Veriut. Edhe po ka një historik, një krenari kombëtare që ne e kemi qarë rrugën jo me push, po edhe me kultur dhe në mënyrë të veçantë me armën më të fort që ka qenë gjuha, të cilën e ruajmë që nga lashësia, dhe është nga 10 gjuhet fundamentale të gjithë botës. Dhe këto të vërteta besoj se kanë influencuar në sensibilitetin që kanë patur bota nda i Shqipërisë në mënyrë të veçantë Shtetet Bashkuarët Amerikës, për mbështetjen tonë, se jemi autokton. Falenderoj shumë. Fluturoj minutat, dhe tani është momenti që i plotësimit të dëshirës time personale, që vetë Zoti Kabashi me shumë modesti dhe me shumë, besoj edhe me shumë mallë, për që më para publikut. Jo, edhe me shumë mirë njohje për këto surpriza që ju më uruat në këta mëngjes, që do të mbajnë. Falenderoj shumë. Letër Einsteini të Biës. Kjo është titulli poezisë, materialit të përzjedhur, letra e drejtuar. E shkëruar në vitin 1955 dhe e shapur kjo letër në vitin 2015, mas 60 vjetësh. Mas kërkesës të bijës, apo jo? Arsyeja është brënda në material. Falenderoj. Një kosisht. E dashura bia ime, e dashura bia ime li e serlë. Ajo që kur kam zbuluar teorinë e relativitetit, shumë pak njerës më kuptuan. A do në të shoj që edhe kjo që kam zbuluar tani për njerësimin, do pritet me parajykime, me keq kuptime, për ndaj do të lutesha shumë. Mos e ekspozo këtë letër. O para që kosa djetë e nevojshme, për vite, për mbasa dhe për dekada, gjeri sa shëqërijet këtë bërë aqë progres, sa të rrita paranoj këtë kjo në do të shpalos më poshtë. Ekziston një forcë, po ka që fuqishme, sa gjerë në sot shkenca, s'ka rritur t'i api do t'as një loj shpigimi, po kjo forcë në pushton edhe në zotëron këtë gjithve. Kjo forës fshjet pas gjdo fenomeni në univers, dhe kjo forës është dashuria. Dashuria është drita,
që i ndryqon ata që i japin, po i ndryqon dhe ata që i marrin. Po dashuria është gravitet, sepse i bashkon njerëzit nërmi e tyre. Dashuria është pushtet, atëheret kur përforcon më të mirën tonë dhe i largon njerëzit në rruga verbër e karrierës, po dashuria është palos, dashuria spullon, po për dashurinë e jetojmë, për dashurinë edhe vdesim, pra dashuria është Zoti, Zoti lartë, është dashuria. Është pikrisht kjo forcë, të cilët shkencëtarët e anashkaluan, ndoshta nga që kishin frikë nga dashuria, sepse deri më sot është e vetmja energji që nuk kanë arritur ta manipulojnë. Po tashmë që shoqëria apo njerëzia kanë abuzuar me shfrytëzim pa kriter të forcave të natyrës, të cilat dukshëm ne janë kthyer kundër, është e domosdoshme që ne të tonizojmë një tjetër lloj energjie, e në qoftë se duam ekzistencën e specieve, në qoftë se duam të gjejmë kuptimin jetës, në qoftë se duam të shpëtojmë planetin, po dhe çdo specie, çdo gjallëse që jeton në të, më besoni. Dashuria është e vetmja përgjigje. Nëse nuk jemi akoma në gjendje të shpikim një bombë me dashuri që të shkatërrojë urrejtjen, shkatërrojë smirën, korrupsionin, të shkatërrojë egocentrizmin, të cilat po e gryen planetin tonë. Por të gjithë sa qili nga ne, ekziston një generator, mbas i vogël, po shumë i fuqishëm dashurie. Energjia cili prej vetëm që të çlirohet, e ku ne kemi mësuar që ta japim, po edhe ta marrim këtë energji universale. Atëherët mund deklaroj me gojën plot që dashuria ekziston mbi gjithçka, edhe se me dashuri, po ne mund të kapërcejmë të gjitha konfliktet, kontradiktet, mos kuptimet tona, se dashuria është edhe vetë qëllimi i jetës. E dashur e bie ime Nesjerit, ndjejmë vërtet ke që kam qeni paft, që në gjithë këtë periullë të gjatë, nuk të kam shprehur atë që ndjej në semër, në këtë semër cilë gjithë jetën ka rrahur për ty. Jo, e di, mbasë është e përvonë që unë të kërkoj ndjejës, po me që koha është relative. Po të them se, të duhë shumë. Edhe falë kësaj dashurie që unë kam për ty, e kam gjetur edhe këtë përgjigje universale. Babajt, Albert Einstein. Shumë emocione. Me përulësi ju falenderoj shumë, sepse vetëm një aktor si ju, interpretues si ju, mund të na dhuroj dhe të na rënqet. Ju falenderoj me zemër. Edhe unë ju falenderoj shumë, por duhet një falendrim të jashtëzakonshëm. Gjithë botat i bie në gjunjë Einsteinit, duket jo vetëm për zhbulimet e tij, për mendjen e tij të artë, po edhe për shpirtin e tij, kaq të ndjeshëm që ka shkruar këtë letër, e cila diferenca, ai nuk e tarejton si ndjenjë dashurinë, po si një energji universale e cila mund të shpëtoj botën dhe planetin tonë. Dhe kjo duhet jetë vahë në vesh i jashtëzakonshëm për politikën, ata të cilët i drejtojnë fatet e botës. Ju falenderoj, falenderit në emër të publikut për prezencën tuaj dhe që na dhuruat kaq shumë emocione. Ju uroj shëndet në radh të parë. Falenderit, zoti Kabashi. Rofshi, falenderit. Falenderit dhe juve. Kalofshi bukur, fundjavë të bukur.